Java e parë e vitit të ri shkollor dëshmoi se qeveria ishte e papërgatitur për pritjen e nxënësve dhe të mësuesve në kushte pandemie. Edi Rama mashtroi me premtimin për ndërtimin dhe hapjen e shkollave të dëmtuara nga tërmeti në këtë shtator. Asnjë nga 103 shkollat e shëmbura, asnjë nga 10 shkollat e dëmtuara rënd nuk u bën gati për rreth 23.000 nxënës dhe mësues. Në javën e parë të vitit të ri shkollor doli në pas shqetësimi kryesor i Partisë Demokratike dhe i prindërve se në rreth 80% të shkollave nuk ka kushte higjienike dhe infrastruktura e dobët e shkollore nuk krijon kushtet për zbatimin e protokolleve të sigurisë. Kjo ka ndodhur sepse në 8 vjet investimet e kësaj qeverie në arsim kanë shkuar vetëm për fasadën, nuk ka shkuar asgjë për kushtet reale që ndihmojnë nxënësit dhe mësuesit. 25 milion euro ka mbledhur Erion Veliaj si taks për infrastrukturën shkollore në Tiranë. Por këto para nuk kanë shkuar për përmirësimin e kushteve të shkollave në kryeqytet. Me 25 milion euro të mbledhura me taksat e kryeqytetasve, duhet të ishin ndërtuar të paktën 10 shkolla supermoderne ose të ishin transformuar dukshëm të gjitha shkollat në kryeqytet. Këta rrisin taksat dhe pastaj ato zhduken pa i dhënë llogari as kujt se ku shkojnë. Qeveria nuk shtoi as 100 dart për të rritur sigurinë e nxënësve dhe të mësuesve. Vetëm nga të dhëna tona në të gjithë vendin kanë rezultuar të infektuar që javën e parë më shumë se 50 mësues, edukator, sanitar. Në Tiranë janë dy shkolla të mëdha me mësues të infektuar, Gjimnazi Ismail Qemali, ku nëndrejtoresha ka rezultuar me Covid, duke infektuar edhe dy mësuese të tjera, gjithçka e mbajtur e fshet deri në momentin që ka denoncuar një mësuese e kësaj shkolle, ndërkohë që janë testuar vetëm një numër i kufizuar mësuesit me preferenca partijake të partisë në pushtet. Tek Gjimnazi Petro Nini Luarasi ka më shumë se 5 mësues të infektuar, por situata kritike mbahet e fshet. Te shkolla Jerodim De Rada 10 mësues infektuar, 12 të tjerë të karantinuar. Në Delvin janë infektuar 3, një mësuese edukatore kopshi dhe një sanitare. Në Sarand 9 mësues edukator sanitar të infektuar. Në Ersek denoncohet që janë 12 mësues të infektuar. Në Bulqis 4 mësues me Covid, por nuk është urdhëruar pezullimi i mësimit siç parashikon dhe udhëzuesi i qeverisë. Kushtet janë skandaloze në përshkolla në të gjithë vendin. 10 shkolla mungojnë termometrat si masa më elementare anti-Covid. Mungon ujë rrjetshëm. Qeveria e Shqipërisë është mbrapa asaj të Kosovës e cila ka certifikuar të gjitha shkollat që ka hapur këtë 14 shtator. Në Kosovë e din se cila shkollë i përmbush kushtet higjieno-sanitare dhe cila jo. Vetë ministrat e arsimit dhe ministrat e shëndetësisë kanë dalë në inspektim, kanë inspektuar qindra shkolla para se ato të hapnin dyert për fëmijët kosovarë. Ndërsa tek ne bëhet vetëm propagandë pa marrë as edhe një masë konkrete. Për mësuesit dhe edukatorët duhet pavonesë testimi masiv. Nuk është investimi madh në para. Janë më pak se 2 milion dollar, të cilat sigurojnë testim kombëtar për COVID-19, si dhe testim serologjik nëse mësuesit e kanë kaluar apo jo virusin. Testimi për mësuesit dhe stafin në përshkolla, ujë i rrjedhshëm pa ndërprerje në shkolla, termometrat dhe disinfektantët, maskat falas për mësuesit në shkolla, marrja e masave për të shmangur grumbullimet e familjarve, transporti brenda kushteve të sigurisë, të gjitha këto janë vetëm disa nga masat më elementare që qeveria duhet marrë me urgjencë përpara se të jetë shumë vonë. Partia Demokratike do vazhdoj të monitoroj me vëmendje situatën kritike në shkolla, jo vetëm nga pikpamja e shëndetit, por edhe e cilësisë së mësimdhënjes. Mungesa e kushteve të sigurisë për shëndetin ka krijuar që tani gropa të mëdha në mësimdhënje. Orët e shkurtuara,
Mbi ngarkesa torturuese për mësuesit janë dy tregues të rëndësishëm se dijet e fëmijëve në shkolla që këtë tutje do të jenë të cunguara. Faleminderit.